Zoti Berisha, sot në fakt bëhen 250 dit nga vendimi politik për të arrestu kryetarin opozitës. Të numrosh deri në 250 dhe të merko. Dhe të qëndrosh i arrestuar pa prov, pa akuz, në shkeljet kushtetutës, në shkeljet e konventave, në shkeljet rregullore së kuvendit, në shkeljet të çdo lloj standardi demokratik dhe ligjor, kjo është një alarm i madh për shoqërinë shqiptare. Dy janë momentet kyçe që njeriu mat në jetën e tij, me veten e tij, me familjen e tij dhe me shoqërinë e tij. Cila është shkalla demokracisë dhe cilat janë të ardhurat e tij për familjen e tij? Nëse flasim për demokraci, këtu është aplikuar një mënyrë, një skem, një projekt, që ai që është në pushtet për të qëndru gjithmonë në pushtet. O blen kryetarin opozitës, o në qofë se nuk e blen, arreston kryetarin opozitës. Dhe kështu ka mendu se ndoshta skena do i funksionoj, por unë mendoj se e ka gabuar rënd. Momenti dytë është të ardhurat, që si cili i llogarit për cilat punon, derë djerës, për familjen e ti, për prindrit, për të mushuarit, për vajzën, për djalin, për nipin, për mesën. Nërko që po të bësh bilancin e këtyre viteve, i bie që ora në Shqipëri paguhet 3 euro. Është shkalla më ulët në Shqipëri, paguhen më pak për orë se sa që paguhen në Bosnjë, se që paguhen në Maqedoni, në Kosovë, në Serbi e tjerë. Në Shqipëri, rroga mesatare është 2 herë më ulët se në Serbi. Është absolutisht më ulta nga gjithë rrogat mesatare të rajonit, nuk po flasë, nuk ka krahasim me bashkimin Europian. Në Shqipëri, është vendi ku plakja poposis ecin me dy fishin e ritmit të plakjes e poposis në Europë. Në Shqipëri, të rrit, nga mosha 15 dhe 19 vjeç, janë përgjysmuar për një dekad. Nga 260.000 të rrit të kësaj fashe moshe që kanë qenë 10 vite për para, tani janë vetëm 120.000 fëmi të rrit. Në Shqipëri, po mbyllen gjimnazet dhe po kthehen në razile pleç. 40% e shkollave në zonat rurale janë mbyllur. Dhe kjo shkon në proporcion me uljen dhe me largimin e fëmijëve gjatë kësaj periudhe në këto zona që është përsëri në shifrën dhe në nivelin e 40%. Do përsëris një gjë që unë kam dëgjuar e them dhe do përsëris përsëri. Elon Musk thotë, një shoqëri që plaket, një shoqëri që emigron në ata përmasa, ku poposia i ikë në mënyrë të frikshme, është një vend që është i destinuar për të zhdukur. Ndaj do mjafton të vetëm kjo prirje dramatike që ndonë me vendin dhe me shoqërin ton, që një shqiptar që mëndon për historinë e kombit vetë, të familjes vetë, të identitetit vetë, që ka një ndërgjegje shoqërore, do reagojë pafundësisht. Dhe nëse ka shqiptarë që kanë reaguar gjatë kësaj periudhe, të parët më fuqishëm dhe më të vendosurit janë këto burra dhe këto gra që 250 vjet me një temperaturë që të shpartallon nga xheti, siç është edhe sot, por siç keni qenë çdo ditë të kësaj vere afrikane. Por edhe në dimën keni qëndruar këtu duke i dhënë sinjalin e një mesazhi të jashtëzakonshëm për çdo qytetar tjetër që shikon përtej dritarës së tij. Absolutisht është shumë e rëndësishme dhe përshëndesim të gjithë protestuesit e rrugës së Thomanës Kasharit, të cilit kanë dalë me korajo sepse ndihen të përjashtuar nga bashkia atyre, të përjashtuar nga drejta atyre, jo thjesht për të kompensu sa asnjërin për i tyre se kanë kompensu, po për të ndaluar rrugën për shku të prona atyre, të biznesi atyre, të këshpia atyre. Asen Berhoxha nuk e ka bërë. Asen Berhoxha nuk e ka bërë. Ndaj dhe, jetojmë në momentet ku drejtori i policisë bashkëpunon me krimin dhe kryeministri shpall investitor strategjik porositjen e vrasve.
Nuk është e thjeshtë ajo që po ndodh me vendin ton. Dhe nuk është pjesë e pamënduar mirë një projekti që kryetari i opozisë mahet i arrestuar. Sigurisht, sepse kjo bën që ai të mendojë që më qenë se nuk kam atë që unë kisha në gjep, tashti kam dëmtu një forcë opozitare duke i arrestu dhe duke i majtur në arrest një lider, një ish president, ish kryeminist, i vetmi që ka guxu për të përballë me krimin, të vetmi që nuk ka guxu një meshkelje ligjit për t'ju afru, për t'a majt në arrest. Kjo nuk ndodhë në asë një vend të natus, dhe nuk ndodhë në asë një vend ku njerëju është i lirë për tragu dhe për të protestu. Ndaj edhe, unë dua thjesht të them faleminderit të gjitha atyre që guxojnë, të gjitha atyre që vinë këtu, dhe që i kanë dhënë mesazhin më të fuqishëm çdo ciniku që ka tentu për të nënvlefcu këtë përpjekje të jashtëzakonshme, këtë rezistencë unike në fakt. Unë nuk di në historinë politike të ketë një rezistencë të përditshme, kaq të gjatë, pa mungu asnjëherë, as në diell, as në ftoft, as në temperatura të larta, as në temperatura të ulta siç është ky rast. Dhe kjo ndodh sepse qenia shoqërore, mi të gjitha reagon kur shef se është bërë e pa drejt. Ndaj sa librisë kanë hellur bomba dikur, ndaj sa librisë kanë përplas grushte, ndaj sa librisë kanë bërë çdo gjë. Në fund, ato përpiqen dhe ta majnë në arrest, për edhe nga arresti, nga friga sigurisht, edhe nga arresti, a i din të japë mesazhe dhe t'i inkurajoj se i cilin prej nesh. Faleminderit.